Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Shqipëria Inteligjente. Në këtë episod të radhës të dytin në fakt si çdo të martë në orën 19 në RTS1. Patjetër për të diskutuar shumë tema të gjëra, që nga emri i emisionit ton, kam përshtypjen e keni kuptuar paksa edhe nga episodi i parë, kemi marrë si synim që t'ju tregojmë disa histori suksesi të shumë njerëzve të cilët intentojnë të investojnë në Shqipëri dhe patjetër që ja dalin në mënyrën më të duhur. Përse i përket ditës së sotme, sigurisht do të kemi një temë tjetër ndryshe nga ajo e javës që lam pas. Do të flasim për persona të cilët janë të suksesshëm në fushën e inovacionit dhe teknologjisë. E teksa e them këtë sigurisht që nuk janë vetëm në studio për ta diskutuar. Të gjithë e dimë që inovacioni është një fushë kaq e gjerë dhe teknologjia për më tepër shkon në disa përmasa që ndonjëherë është e vështirë ta masësh se deri ku mund të arrijmë. Por e rëndësishme është që të dimë të investojmë në mënyrën e duhur dhe ta përdorim teknologjinë për të marrë më të mirën prej saj. Unë jam sot në studio me zonjën Ledi Imeraj, drejtoreshe përgjithshme në Agjencinë e Inovacionit dhe Ekselencës. Faleminderit që jeve në sot. Faleminderit. Gjithashtu edhe me zotin Aleksandër, profesor doktor Aleksandër Biberaj në departamentin e elektronikës dhe telekomunikacionit, shef departamenti. Faleminderit që jemi ne profesor sot. Po ashtu në studio kam edhe zonjën Florenca Haxhi, e cila është drejtoresh në korporatat e investimeve dhe gjithashtu pjesë e ekipit kombëtar të S3. Faleminderit shumë që jemi ne. Faleminderit. Jam shumë e kënaqur që ju kam në studio dhe sigurisht tek sa e them këtë, një botë shumë e gjerë kjo e teknologjisë dhe inovacionit. Po sa shumë kemi investuar Florenca në këtë fushë? Pafund. Kemi investuar shumë dhe vazhdojmë të investojmë. Domethënë, un jam pjesë e ekipit kombëtar të S3-shit, të Smart Specialization ose strategjia inteligjente. Është një strategji të cilën kemi filluar të hartojmë me qeverinë shqiptare. Un kam qenë pjesë e kryeministrisë në atë kohë, që prej vitit 2017. Dhe vazhdojmë, jemi në përfundimin e saj në fakt, pas një rrugë shumë të gjatë, me konsultime me mbi 33 tryeza konsultimi me ekipe të ndryshme, kompani, nga qeveria, institucione, shoqëria civile dhe akademia, dhe nga të gjitha këto takime kanë rezultuar disa rekomandime mjaft vlefshme, të cilat ne po i përdorim për të bërë një, për të krijuar le të themi një plan veprimi me masa konkrete që do marrim në të ardhmen. Shumica e masave janë masa që lidhen me inovacionin dhe teknologjinë. Dhe teknologjinë. Një fushë shumë e gjerë, profesor, që ju kam përshtypjen e nisni që nga të rindë. Le të themi ata të cilët presin ndër vite që të bëjnë një ndryshim. Ne si përmendi zonja investime, ne fillojmë me investimet në gjeneratën 18 vjeçarëve, të cilët në një farë mënyrë kanë marrë disa njuri nga cikli para universitar, ndoshta edhe me kurse e trajnime të ndryshme, pastaj kuptohet që vinë në fakultetin tonë, që është Fakulteti i Teknologjisë e Informacionit, pjesë e Universitetit Politeknik të Tiranës, është universiteti më i vjetër në Shqipëri, daton në vitin 1951. Dhe më i kërkuari gjatë rrit. Dhe më i kërkuari, faktikisht, ne kemi një shifër pranimi shumë të ulët sepse nuk kemi kapacitete për staf akademik, një psa akademik, laboratore, sala leksionesh, pra aq mundësi kemi. Nga 7000 kërkesa që kemi pasur për regjistrime në vitin akademik 2023-2024, ne kemi pranuar rreth 390 studentë. Dhe janë studentë më të mirë. Është viti i dytë që ja kalojmë në mjekësisë, sepse mjekësia ka qenë deri para 2 vitesh më parë. Gjithmonë një konkurrencë, po duket sikur inovacioni është fusha që, se ju ndërpres, ndjes. Duket sikur inovacioni është fusha që le të themi të rinjt janë shumë të apasionuar sepse duan të investojnë. E kanë pasion apo e kanë kuptuar atë logjikën e saktë që është një fushë që premton për të ardhmen? Unë mendoj që më e rëndësishmja, sepse unë jap mësime edhe viteve të para dhe kam kontaktin e parë, pra pasi vi nga shkolla e mesme, kryesora mendoj është që ka tre punë, dhe ata kanë kuptuar se në përgjithësi arsimi në Shqipëri gjatë tyre po them 33 vite ka pasur ato probleme të veta, mos përputhja e kurrikula ose diplomë me tregun e punës, por ky është një treg pune që ka nevoja shumë të mëdha. Dhe nuk është më një treg lokal, po themi, ose domestik treg i brendshëm, por është një treg global. Shumë nga studentët tonë me një fjalë punojnë sot, siç dihet, me një fjalë punojnë remote, punojnë online, pa qenë nevoja për të qenë fizikisht on-site në një zyrë ose në një laborator. Kështu që degët tona, pra ne kemi inxhinieri elektronik, inxhinieri telekomunikacion, inxhinieri informatike, janë shumë të kërkura, studentët janë shumë të mirë, bashkëpunojmë natyrisht me një sër universitetesh që janë shtetet bashkuara të Amerikës së Europës deri në Japoni. Kështu që me të vërtetë është një punë që ne bëjmë me kënaqësi dhe japimi kontribut sa do modest jetë për zhvillimin e brezit të ri, për arsimin e tyre, pikërisht në këtë fushë që sot
Edhe sipas klasifikimit të Forbes është sot për sot profili më i kërkuar në nivel botëror. Dhe duket si profesioni i së ardhmes, edhe aktualisht po edhe profesioni i së ardhmes. Unë do ta quaj një kontribut jashtëzakonshëm fakt, sepse në shkollë janë ato dijet e para që marrin të rinj, por cekëm një moment që më pëlqeu zoti Aleksander që të rinj njëkohësisht edhe punojnë. Ne kemi edhe raste të cilat do të ndjekim pas pak siç jeni mësuar, të cilët përveç se kanë mbaruar shkollën edhe punojnë njëkohësisht. Është e vështirë ka le të themi ato momentet ku ndihen pak sa të pasigurt? Është shumë e vështirë dhe neve si staf akademik na vë pak në vështirësi, sepse për hir të së vërtetës shkolla në gjithë botë është full time, sidomos bachelori, masteri, por edhe doktoratura. Por ne jemi me student masterin jemi të detyruar të jemi fleksibël me oraret. Dhe zakonisht e bëjmë mësimin mazdite. Kuptohet është çfarë sakrifice e stafit akademik, por ne përpiqemi që të japim maksimumin e mundshëm për studentët. Ndjen mirë, ç'është e vërteta, janë të akomoduar shumë mirë në tregun e punës. Në qoftë se para 4-5 vitesh kishte kërkesa për punësim për student vitit 2 master, zbriti kërkesa për student vitit par master, ka zbritur për student vitit 3 bachelor dhe që nga vjet e student vitit 2 kërkojnë që të punësohen. Unë të paktën edhe koleg profesori themi të paktën sa jeni bachelor mundoni vetëm student jeni, sa është e vështirë edhe të punosh edhe të studiosh, por kuptohet edhe nevoja ekonomike, të ardhurat e familjes shqiptare. Duan të fitojnë edhe eksperiencë. Jo, duhet ndoshta gjërat janë të ndarë. Kanë kohë për eksperiencë. Se për shkak të një studenti ka një energji të pashtërueshme. Unë gjithmonë jam dëmitar i arsimimit full time, pra, sa student po të pyesim unë aty, ato të i bëjnë zgjedhjet vet. Përqendrohet te studimet, që të dalësh një inxhinier i mirë. Pastaj tregu i punës është aty është tregu i punës. Ka kërkesa të jashtëzakonshme. Na vin çdo ditë kompani në universitet, në fakultet që bëjnë takime me stafin akademik, me studentët çdo ditë. Po them çdo ditë vin kompani, jo vetëm kompani shqiptare, por kompani amerikane, kompani italiane, gjermane, kompani nga më të ndryshme sepse kërkojnë burime njerëzore dhe fatmirësisht studentët tonë janë shumë taft. Excelent. Zonja Ledi, kam përshtypjen që si drejtoresh në Agjencinë e Inovacionit dhe Ekselencës, riktheheni në Shqipëri nga jashtë, si shikoni Shqipërinë në inovacion? Është në hapat e saj të parë apo ka bërë një rrugtim të mirë? Unë jam e dalë nga bankat e shkollës Universitetit Shkencave Natyrës dhe kam për rrugëtimin në Amerikë sepse kisha një etje të jashtëzakonshme për edukim të mëtejshëm. Dhe kam pasur dhe unë atë dilemën çfarë të studioja, megjithëse po flasim për vendimmarrjen që rinia ka, është një vendim shumë i rëndësishëm dhe në atë kohë ishte gjëja më e re që kishte dalë në Shqipëri. Dhe kështu që mendoj që edhe rinia sot shikon potencialin që ofron teknologjia në të gjitha fushat, që është shumë e përhapur dhe mundësitë për qenë shumë kreativ. Ndërsa rrugtimi im më dha mundësinë që të unë të prek majat e teknologjisë në Silicon Valley, në Kaliforni, dhe të vijë ta sjellë atë eksperiencë këtu në Shqipëri. Arsyeja kryesore që jam kthyer sepse kam parë një potencial shumë të jashtëzakonshëm të rinisë shqiptare dhe të profesionalistëve shqiptar në Shqipëri në fushën e teknologjisë. Gjithashtu, me këtë oportunitet në Agjencinë e Inovacionit dhe të Ekselencës, kemë mundësi që të stimulojmë, të inkurajojmë inovacionin edhe brënda për brënda institucioneve shtetërore për të arritur qëllime dhe rritjen e shpejtësisë ekzekutimit në institucionet shtetërore. Faleminderit tani vetëm për të rinj, po kam përshtypjen që u fokusuam ndoshta vetëm pak nga shkolla, po patjetër që inovacioni në Shqipëri nuk ka një, le të themi, shifër moshe, apo jo? Ne kemi investime shumë të mëdha edhe në plot fushat e gjëra, Florenca, apo jo? E vërtet, te korporata e investimeve shqiptare, ku unë punoj tani dhe drejtoj departamentin e zhvillimit biznesit, ne kemi shumë projekte të cilat i themi kemi në pipeline, pra që duam të zhvillojmë në të ardhmen, dhe një prej këtyre projekteve është dhe ngritja e teknoparkut shqiptar, Science Park quhet në anglisht, ose teknopark e quajmë në Shqipëri. Është një ndërmarrje e vështirë, sepse është komplekse, por është diçka që mendoj do sjellë mjaft risi dhe gjithë ta të rinj që folëm deri tani do kenë ku ta
zhvillojnë aftësinë e tyre në teknologji dhe inovacion. Përveç kësaj, aty brenda ne duam, pra, në çdo teknopark në botë dhe besoj dhe Lady Edin, përfshihet universiteti, pra pjesa e akademisë, research and development për kërkimin dhe zhvillimin dhe kompani shumë të mëdha që ne duam të tërheqim dhe nga jashtë, nga Silicon Valley, mundësisht dhe kompani të tjera të mëdha, të cilat do bashkëpunojnë me kompani të vendase për të rritur aftësitë për të nxjerrur risi në teknologji, të cilat pse jo të eksportojmë nesër pas nesër dhe jashtë. Është thash një ndërmarrje e vështirë, qeveria shqiptare ka nxjerr në dhjetor mos gaboj të 2023-shit vendimin për shpalljen e një zone të parë midis Durrësit dhe Tiranës si zonë për të zhvilluar teknoparkun dhe korporata e investimeve shqiptare ka shprehur interesin për të qenë zhvilluesi i saj. Kështu që mendojmë që do e çojmë përpara shumë shpejt këtë iniciativë. Këtë iniciativë. Kam përshtypjen që kemi kërkesa të jashtëzakonshme? Ju kontaktojnë, ju kërkesa edhe nga jashtë, dhe nga kompani shumë të mëdha që shpresojmë që se arrim të bëjmë një deal, pra, me ta do ishte shumë mirë për të gjithë, për Shqipërinë dhe për të gjithë të rinjtë që janë këtu. Që janë edhe duan të investojë. Është momenti që t'ju paraqesim një insert ku kemi përgatitur me një prej atyre shembujve konkret. Ne kemi diskutuar tani, por le të shohim se si ata shprehen. Rasti i parë ka të bëjë me një djalë shumë le të themi të zgjuar që ka zgjedhur që mes Gjermanisë dhe Shqipërisë të investojë në vendin ton, por arsyem se e zbuloni tani. Inteligjenca artificiale po sjell një herë të re ndryshimin në jetën tona duke transformuar mënyrën se si komunikojmë, se si mendojmë, si dhe po bën të mundur që punët të cilat më parë i realizonim në disa ditë, tani ti përfundojmë me një klikim në pak sekonda. Për arendësit e këti transformimi janë pa diskutim kompani të cilat operojnë në fushën e teknologjisë, informacionit dhe komunikimit. Shqipëria, ashtu si dhe vendet e tjera europiane, po kthehet në terrenin e përshtatshëm për këto kompani të cilat operojnë në fushën e inteligjencës artificiale, të dhënave dhe teknologjive të tjera bashkohore. Një prej këtyre kompanive është edhe ajo e themeluar nga vëllezrit Bakiu, që po gjeneron impakt real në tregun e punës në teknologjitë me vlerë të shtuar. Si lindi ideja për të themeluar këtë sipërmarrje në Shqipëri dhe për të zhvendosur nga Gjermania në Shqipëri? Po ne jemi binjak, kështu që fillon që në vitin 1990, kur kemi lindur, ne kemi qenë të dy shumë të lidhur me njëri tjetrin. Fatmështysh kemi pasur dhe interesa shumë të ngjashme gjatë gjithë jetës. Edhe kjo na ka bërë që të jemi shumë të afërt dhe të punojmë gjithashtu, përveç se të jemi vëllezër, të jemi dhe shumë kolegë të mirë me njëri tjetrin. Ç'të shtyu që erdhe në Shqipëri? Ideja ka qenë që në fillim që ne me DataMax donim që të sillim diçka mbrapsht në Shqipëri. Ne ndjenim që kemi marrë shumë nga ky vend dhe donim që eksperiencën dhe ekspertizën tonë që kemi marrë në Gjermani të sillim edhe në Shqipëri. Kur ne filluam në vitin 2021 në fushën që ne punojmë nuk ishte kompani shqiptare, prandaj ne menduam që do ishte gjëja më e drejtë që të ndërtonim një kompani që sjell atë lloj ekspertize shumë specifike në industri edhe këtu në Shqipëri. Pra, edhe ndarja mes dy vëllezërve ishte pjesë e planit? Po, po. Çfarë bën konkretisht kompania me cilën ju operoni në këtë industri? Sadiko vazhdon merret me pjesën e biznesit në Gjermani, duke marrë me pjesët administrative, por edhe teknike. Ndërsa unë merrem kryesisht në pjesën këtu në Tiranë, në pjesën e organizimit, skuadrës, menaxhimit, edhe një pjesë me pjesën teknike zhvillimit të projekteve. Nëse do të bënim një krahasim midis Gjermanisë dhe Shqipërisë, të drejtoni një biznes atje dhe të drejtoni një biznes në Shqipëri. Cilat janë diferencat, cilat janë ndryshimet? Secili ka ato nuancat e veta, qoftë pozitive dhe qoftë negative. Në Gjermani, për shembull, gjërat janë shumë të strukturuara dhe shumë të rregulluara, për pasojë jep atë parashikueshmërinë, por si dhe proceset janë relativisht më të gjata, sepse kërkojnë pak më shumë kohë dhe gjithashtu kanë disa hapa burokratik ndërkohë. Ndërsa në Shqipëri gjërat janë më fluide, më të shpejta, që lëvizin më shpejt. Pra nga momenti bisedës parë dhe në momenti kur një projekt mund të filloj, lëvizin gjërat shumë më shpejt. Mund të thuash dy fjalë për këtë industri, pikërisht, për big data dhe për machine learning. Machine learning. Si është?
Industria machine learning është relativisht e vjetër, ka që në vitet 60 që ekziston ato aplikimet e parë të kësaj kësaj metode. Me kalimin e kohës, kompanitë më dhaja si Google, Facebook, Uber, Salesforce janë bazuar shumë në këto teknologji dhe kanë investuar jashtëzakonisht shumë në pjesën e research dhe development për këto fusha. Prandaj që nga viti i kaluar me ardhjën e ChatGPT-s, kjo industri ka marrë një boom të jashtëzakonshëm, që tani është praktikisht kryefjala e çdo diskutimi në botën e teknologjisë. Operoni një treg i cili është shumë dinamik. Ato ndohen të rinjt me cilët ju punoni të largohen në kompani të tjera brenda vendit, por edhe jashtë vendit. Sfida nuk është vetëm në Shqipëri, është në gjithë botën, sepse mentaliteti i trinjve tani është shumë ndryshe. Ato kërkojnë diçka më që të ndihen më të plotësuar tek puna që bëjnë. Për ne është shumë interesante që të punojmë me trinj sepse shohim që ato sjellin një frymë të re tek ne. Që ne nuk ndihemi që vetëm ne po i mësojmë këtyre trinjve gjëra të reja, po edhe ato ndërkohë na mësojnë neve gjëra të reja. Diskutimet më të mëdha për momentin pikërisht po ndodhin rreth kësaj industrie. Të rinj që operojnë dhe punojnë pikërisht këtu. Duket se kanë një treg shumë të madh dhe mund ta gjejnë veten edhe në kompani tjera. Brenda dhe jashtë vendit, a është ky një tundim për të rinj që punojnë me ty sot? Unë jam i lumtur të them që aktualisht tek ne nuk e kemi ndjerë si një tundim. Por kjo vjen edhe sepse ne i punojmë me këta njerëz dhe i trajtojmë si të barabartë, që ato të ndihen që kanë të njëjtat mundësi qëse punojnë tek Datamax apo qëse punojnë në një kompani tjetër, që kanë të njëjtat mundësi zhvillimi në karrierën e tyre profesionale. Dhe gjithashtu ata ndihen që janë të kompensuar në mënyrë të drejtë. A keni një mesazh për të rinjt sot? Cila është rruga që ato duhet ndjekin drejt suksesit të tyre? Unë mendoj që Shqipëria është një vend i cili ofron shumë mundësi, me atë kaosin e vet, dinamikën e vet, por është një vend ku mundësit janë shumë të mëdha sepse është një treg i cili akoma nuk ka eksploruar gjitha fushat qoftë industrisë apo qoftë edhe të teknologjisë. Unë mendoj që Shqipëria ofron për të rinjt atë që ato do duan, sepse ka mjaftueshëm njerëz, qoftë shqiptar, pëthuaj, që janë simbole dhe që ofrojnë frymëzimin e duhur për njerëzit në Shqipëri për gjetur veten e tyre. Kështu unë mendoj që edhe Shqipëria ofron patjetër shumë mundësi për zhvillimin e të rinjve. Edhe ne jemi këtu për të bërë pikërisht për të ofruar këtë mundësi. Pjesën tuaj, për të bërë pjesën tuaj. Për të bërë detyrën tonë. Vumre që zoti Bujar tha që kishte një kërkesë të jashtëzakonshme, ChatGPT dhe patjetër edhe shumë fusha të tjera. Kemi vënë re që edhe këtu në Shqipëri le të themi kemi një kërkesë, por nga ana tjetër edhe investime që sigurisht do të flasim vetëm pas pak. Çfarë mendimi keni në raport me këtë kërkesë të jashtëzakonshme? ChatGPT para punës njërë që është zhvilluar nga një shqiptare, Mira Murati, si pjesë e OpenAI, dhe ne jemi shumë krenarë për këtë fakt. Dhe ka hapur një potencial shumë të gjërë në përdorimin e inteligjencës artificiale, pa patur nevoj për të koduar, pa patur nevoj për të shkruar kod. Dhe ka dhënë është një zhvillim i jashtëzakonshëm që ka hapur mundësin që çdo njeri tani me pa pasur një PhD në deep learning të ketë mundësi që të krijojë aplikime të cilat mund të sillen në treg. Dhe, siç tham, është mundësia për të punuar remote, për të punuar nga shtëpia dhe për të krijuar kompani qoftë në Shqipëri që këto kompani të kenë një potencial që të shesin produktet e tyre në Europë, në Amerikë dhe në të gjithë botën. Domethënë ka hapur një mundësi të jashtëzakonshme për rinin shqiptare që të bëhet shumë entrepreneurial. Dhe kësa flasim për ChatGPT, sigurisht që nuk mund mungojmë edhe me çfarë cekëm pak më përpara, Florenca. Kur presim që të miratohet dhe nga ana tjetër të nisë puna për të gjithë investimet që sapo cekëm? Strategjia specializimit inteligjent, për cilën unë jam pjesë para siç thamë ekipit kombëtar të Streshit, të kësaj strategjie, pritet të miratohet brenda gjysmës së parë të vitit 2024.
Jemi në fazën e fundit hartimit të saj, pra në fazën aktualisht të hartimit, sepse gjithë vitin që kaloi pra u kryen konsultimet me të katër helikat, pra akademi, qeveri, shoqëri civile dhe biznes, ku diskutuan gjërë në trueza rumbullake pune, cilat janë rekomandimet dhe cilat duhet jenë masat që do mere në këtë strategji dhe cilat janë ato sektor prioritar të cilat kanë potencial për të qenë inovativ në të ardhmen. Pra, kjo strategji nuk është si gjithë strategjit e tjera, nuk nxjerr në pa cilat janë sektorët prioritar të gjithë ekonomisë shqiptare, por ato sektor prioritar ku shihet një potencial zhvillimi në mënyrë inovative, pra ku teknologjia vet mund bëjë një ndryshim në këto sektor. Dhe tre sektorët që janë përcaktuar dhe ne po punojmë për nxjerr masat janë sektori i turizmit të qëndrueshëm, aty natyror, të aventurës, të kulinarisë, sektori i zinxhirit ushqimor, bujqësia e qëndrueshme, zinxhiri ushqimor i qëndrueshëm dhe sektori i energjisë së rinovueshme dhe burimeve natyrore. Të tre këto sektor horizontalisht prehen nga teknologjia dhe inovacioni. Pra, masat e teknologjisë dhe inovacionit janë të gjitha, janë gjatë gjithë kësaj strategjie, pra janë të përmendura dhe janë rekomanduar një sër masash. Ajo që po bën grupi tani, që po punon për hartimin e strategjisë është për të përzgjedhur ato masa ose për të grupuar masat në atë formë që t'i përkthejmë në një plan veprimi i cili mos mbetet në letër, pra nesër kur ajo të miratohet, pra në qershor mendojmë që të miratohet, dhe fakt kjo miratohet në Bashkimin Evropian, në Komisionin Evropian dhe pastaj vjen dhe miratohet, pasi kanë thënë ata, okay, miratohet nga qeveria shqiptare. Dhe plani veprimit i cili do miratohet në fund, do implementohet dhe kjo është dhe ky është gjithë synimi jon, pra që të implementohet dhe të ketë buxhet mbrapa, pra të jetë i mbështetur nga buxheti që këto masa realisht të mund të zbatohen dhe të përfitojnë dhe të rinjt edhe aktorë tjerë në këto sektor që janë përzgjedhur si prioritar. Tre fusha shumë themelore, profesor, ka kërkesë të jashtëzakonshme në të treja për të përfshirë edhe inovacionet dhe teknologjinë, besoj. Është trendi, është kërkesë, nevojë e kohës. Unë jam paksa konservator, pavarësisht se jam specialist i kësaj fushe, sepse edhe këto zhvillimet e shpejta teknologjike kanë pozitivitet, por kanë edhe pasojat e tyre negative. Po citoj Einsteinin, ka pasur një merak që me zhvillimin e teknologjisë do rritet edhe ignoranca nga ana tjetër. Kështu që duke marrë të gatshëm kemi, jo, duhet kemi zhvillime që shkojnë sinkron me elementet social, psikologjik, dhe duhet kemi parasysh diçka që njerëzit ndoshta mund të kenë shumë hipoteza ose amendësime, por kompjuteri kur nuk mund ta zëvendësojë trurin e njeriut. Është pamundur. Pra kompjuteri në fund fundit zbaton disa komanda që i japin programuesit. Në qovë se shofim pasaj realitetin shqiptar, ambjene shqiptar, duhet politik bërja, duhet të regulloj kuadin ligjor. Të kemi legislacion të ri, sepse faktikisht nga ana legislativ, jo vetëm ne, po dhe vendet e tjera janë gjithmonë disa hapa pas teknologjisë. Esen teknologjia pasaj përshtatet me kuadrin ligjor. Natyrisht është një fush që ka nevoj për shumë investime, ka nevojë për edukim. Deri më tani. Absolutisht ka nevojë për edukim të brezit të ri, sepse nuk është inovacion qofse një i ri ose re rrin 24 orë me kompjuter ose me telefon. Apo. Dhe shkutet nga librat ose nga mësimi po themi tradicional. Gjithsesi është një fush interesante dhe patjetër që është edhe shumë e kërkuar, siç tham. Por duhet rujt gjithmonë balansa mes teknologjisë me anën njerëzore, me anën humane, sepse mendoj që nuk ka sot biznesmen që mendoj që unë do të nxjerr pa punë gjithë punojësit, sepse do të bëjë inteligjencë artificiale proceset e ndryshme. Kështu që jam për një balancim, ne si vjetë aty kemi hapur edhe një master për inteligjencë artificiale, kështu që po përpiqemi që të jemi sinkron me kurrikula të reja, me lëndë të reja, me nevoja që ka tregu. Por për jetë vërtetë, tregu gjithmonë ecën përpara universiteteve, përpara gjithçka, sepse është elementi më i rëndësishëm. Më i rëndësishëm, është treg. Do të ndjekim tani një rast që teksa e diskutojmë këto detaje, padyshim që ka të bëjë me ata të cilët e kanë provuar jashtëzakonisht shumë mirë se si është të kesh një biznes të suksesshëm në Shqipëri, duke operuar në fushën e teknologjisë dhe inovacionit. E ndjekim dhe rikthehemi sërish në studio. Zhvillimi ekonomik i një vendi është i lidhur ngushtësisht me teknologjinë si instrument kyç për ta bërë ekonominë më gjithëpërfshirëse dhe produktive. Pra teknologjia është aleat i ekonomisë. Sot për Shqipërinë është e domosdoshme që sa më shumë të rinj të cilët kanë punuar dhe jetuar jashtë vendit të sjellin eksperiencat dhe provuat e tyre në vendin tonë.
Mirgen Hoxhën, zhvillues programesh i cili prej disa vitesh jeton, punon, kontribon në Shqipëri, duke sjellë përvojën e tij eksperiencën nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Përshëndetje Mirgen. Përshëndetje. Atëherë çfarë bën konkretisht kompania juaj? Ne kemi rreth mbi 5 vite që operojmë në këtë fushë, jam rikthyer nga Shqipëria dhe merri posaçërisht në zhvillimin e aplikacioneve kompjuterike. Por si një kompani ndërtimi që ndërton ndërtesa godina të ndryshme, ne ndërtojmë aplikacione të ndryshme në industri të ndryshme, por që merrim me aplikacione që janë të customizuara për një kompani të caktuar. Në një term teknologjik ose të fushës, ne themi që merrim me transformimin digital. Që një kompani e cila nuk ka një aplikacion ose një pajisje digitale e cila i mundëson ata bashkëpunimin me stafin e tyre dhe me klientët e tyre, ne ndërtojmë një pajisje teknologjike, një aplikacion teknologjik e cila mundëson rritin e tyre dhe që t'jenë brënda kohës, t'jenë në kohë. Dhe si rezultat tillë, ne kemi shumë role të ndryshme, kemi rreth 15 role të ndryshme. A mund t'i numërosh disa prej tyre? Po, ne kemi një rol që quhet analist biznesi. Ndoshta është ai i pari që ka kontaktin me klientin. Bravo, është pikërisht kjo gjë që vjen klienti edhe ky analist merr të dhënat edhe i konverton këto të dhëna në kërkesa. Qartë. Dhe këto kërkesa i dërgohen një dizenjues i software-i, i cili ky dizenjues e konverton këto kërkesa në një pamje vizuale se si kjo aplikacion do duket e do funksionoj. Pastaj kemi një product owner e quajmë, pronari i produktit, që nuk është domosdoshmërisht klienti, por është brenda nesh. Edhe ky person konfirmon edhe aprovon bashkë me klientin se si software-i do prodhohet ose do zhvillohet. Pastaj kemi grupin zhvillues, i cili kemi aty role të ndryshme. Kemi rreth 8 role të ndryshme, të cilën merren me zbatimin ose zhvillimin e dizajnit që është dizajnuar. Dhe besoj këto janë ato personat të cilët le të themi nuk janë në dukje, por që punojnë dhe ndërtojnë dhe zhvillojnë software-in. I cili mirëmbahet besoj. Ndiqet bëhet ky follow-up i klientit ose kompanisë e cila kërkon një shërbim prej jush. Patjetër. Edhe më thënë, momentin që është ndërtuar aplikacioni dhe është çuar live, pastaj fillon mirëmbajtja e tij. Që çdo problem teknik, çdo ndryshim të vogël që mund të duhet apo një përmirësim, apo do shtohet një element tjetër i ri në aplikacion, pastaj kjo sipas nevojave të klientit këtë rast. A mund na ilustrosh më konkretisht tek një kompjuter se çfarë bëhet? Patjetër, eja, të shikojmë disa nga projektet që ne po merrim. Po ndodh këtu konkretisht? Eri, këtu kemi një grup pune, të cilën në këtë grup kemi rreth 7 persona, të cilën merren në 3 projekte të ndryshme. Në këtë grupin këtu kemi 2 persona që merren me një aplikacion që është në fushën e edukimit për fëmijët. Është si një podcast që fëmijët edukohen në fusha të ndryshme jashtëshkollore. Prindit kanë mundësi për të blerë një subscription mujore, paguajnë tarifë mujore edhe fëmijët marrin edukim. Këtu kemi një grup tjetër i cili merret me një aplikacion që është në fushën e inteligjencës artificiale. Edhe ky është një aplikacion i cili është si një lloj këshilluesi personal për një individ që është në moshë të re, i cili e ndihmon për të identifikuar karrierën. Se cilë çfarë lloj karriere ata duhet të ndjekin. Edhe ky një letimi i ndërtuar dhe i konceptuar këtu në kompaninë tuaj, pikrish një këshillues i cili bazohet tek inteligjenca artificiale? Po. Jo vetëm kjo, por jo vetëm i ndërtuar, i konceptuar dhe i përfunduar është live në këto momente dhe ne po synojmë tregun e lindjes së mesme, gjithashtu edhe tregun e Amerikës Veriore për ta futur në shkollat e mesme. Që shkollat, që studentët të kenë një ide të qartë se çfarë karrierë do marrin, çfarë universiteti do shkojnë, çfarë
deke do studiojnë edhe profesionin që ata do ndjekin. Duket se klientët tuaj janë nga gjithë bota. Po. Një industri letemi që nuk njeh kufisat. Pikërisht, po, kjo është. Duke qenë se ne përqendrohemi pikërisht tek zhvillimi i aplikacioneve që janë të customizuara, ne mund të bëjmë çdo gjë në çdo industri. Edhe këtu kemi një grup tjetër i cili merret me pojmë inteligjencën artificiale, por që kjo është një platformë e cila ndihmon korporatat e mëdha për të inkorporuar inteligjencën artificiale në të dhënat e tyre që ata kanë, që këto të dhëna të konvertohen në vendimarrje. Shoh që mosha mesatare e punonjësve këtu në kompaninë tuaj janë relativisht e re. Po, kemi shumë staf të ri, po kemi edhe staf që është në moshën e mesme, por shumica e tyre janë të rinj. Ne kemi edhe këtë tendencë që i marrim direkt nga shkolla dhe i trajnojmë vetë, por që është, si thua, brezi, kjo është puna e brezit të ri, e cila po kontribon edhe po bën një punë të jashtëzakonshme. Ne kemi gjetur këtu në Shqipëri një cilësi të jashtëzakonshme të rinjve, e cilën kanë dëshirë, kanë pasion për të qenë në këtë fushë. Dhe kjo na ka bërë na ka dhënë një shtysë kogja të mirë. Një kompani prezente në tregun shqiptar si kjo e juaja, a është një oportunitet, një mundësi më shumë për këta të rinj që të angazhohen dhe të punojnë në Shqipëri? Pikërisht, kjo është një situash, unë themi, kjo është një zanat global, cili nuk ka rëndësi sepse ku ata janë, puna është aty. Ne mund të rikujtojmë si revolucionin industrial, i cili njerëzit shkojnë për fabrika për të punuar. Tani ne kemi këtë revolucionin teknologjik, i cili njerëzit punojnë në fushën e teknologjisë, por ata mund të punojnë nga kudo, për këdo. Mjafton që ata të kenë një aftësi të mpretë për të bërë këtë profesion. Je kthyer në vitin 2016, mos gaboj? Po, pikërisht. Ç'të shtyl për të kthyer? Në një kohë kur është gjithimi dëshmitar që është sfidë madhe, shumë të rinjë largohen nga vendi, ju studiuat jashtë, punuat atje, po. Dhe u kthyet në Shqipëri. Po, unë... Si lindi kjo ide për të... Çdo kush ma ka bërë këtë pyetje, biles disa njerëz ma kanë bërë pyetje si duke më nxjerr si një person që okay, çpatet i që erdhi. Kundra rrymës, deri diku. Tjerët ikin ti vjen, domethënë. Kjo sigurisht që ishte, nuk është se më bënd të ndihesha mirë, por arsye pse erdha është ky vendim. Do të thënë, është i mirë, është i keq, ka sfida, ka ky vendim. Këtu nga ky vend jam lindur, jam rritur, këtu kam familjen, këtu kam kam pothuajse gjithçka edhe nuk është se jam kthyer për shkak të komoditetit që t'ja ky vend ofron, jam kthyer për shkak të asaj që mund të bëj. Edhe unë kam parë shumë mundësi këtu, edhe është një vend i mundësive. Por edhe suksesi është i pranishëm, është prezent. Faktikisht, unë në familjen time e bëjmë këtë bisedë shpesh ku themi që suksesin e gjetëm në Shqipëri. Edhe pse kishim sukses aty në fushën e edukimit, karrierës, e korporatës, sepse ishim corporate employees, domethënë, punojmë në korporat. Këtu në Shqipëri gjetëm. Ndoshta ka qenë ajo eri sfida e të mos gjeturit një punësim të mirë dhe kjo më bëri mua që të ta krijoj atë vetë. Edhe që të ofroja këtë të gjithë njerëzve që ishin që bëhen pjesë të modën tekut. Më te për kjo pyeti që dojë bëj është si një mesaj të ta merja nga ju nëse ju e kishit. Qëfar duhet kërkojnë? Cili është rukëtimi që duhet ndjekin të rinjë të sot? Dhe a gjendet suksesi, a është lehtësisht i gjendshëm suksesi këtu në Shqipëri? Tani, duke qenë se ne funksionojmë tani në një ekonomi globale, duke qenë se nuk ka limit se ku ne mund të punojmë, mund të tregtojmë, unë do sugjeroja që nëse ne duam të gjejmë suksesin, atë nuk mund ta gjejmë tek rajoni. Nuk mund ta gjejmë dot tek ekonomia jonë e vogël, sepse jemi një lagje e Manhattanit. Dhe jemi një lagje e një shtetë, qytetit të madhë në Europë, ose diku në botë. Kështu që duke u përqendruar në ndërtimin e aftësive tona në botën teknologjike, ne fillojmë e bëjmë konkurent edhe jemi të dobishëm në një treg global.
Që ose ne do ndërtojmë një kompani, është tregu shqiptar nuk ta lejon që të rritesh, sepse është i vogël. Ne duhet të ndojmë global. Kemi një mentalitet global që ne të gjimë sukses. Duke menduar mentalitet lokal, do jetë ilimituar dhe suksesi do jetë ilimituar. Kjo është mesajë im që mendo për një mendësi globale, që ju vetëm të përqendrohesh në kontribimin tënd në këtë në pjesën e globalitetit, por edhe që kur ti të hapësh një iniciativë, ta kesh në këtë mendësi. Ndoshta jeto lokalisht, po mendo globalisht. Bravo. Bravo. Rikthehemi sërish bashkë të dashumish pas të insertit që kemi ndjekur dhe për hir të vërtetës teksa shohim se çfarë kërkohet më së shumti, që mund të jenë degë gjëra si inxhinieria, programimi, IT, por kush është edhe nga ana tjetër nevoja e tregut? Se ndonjëherë ndoshta fokusohemi vetëm në 5 fusha konkrete, po kush është nevoja që tregu ka? Po, këtu, po e marrë fjallën para. Këtu, ajo që pam, është, janë metodat më moderne të organizimit të strukturave të biznesit, të nxjerrjes së produkteve në treg. Dhe një gjë që kam re, sidomos këtu në Shqipëri, po edhe në Amerikë, është që duhet të zhvillohet një çik më tepër, një rol që kupton kërkesat e tregut. Është roli i analistit të biznesit, por duhet të ketë një rol një çik më sipër, që të fillojë që të krijojë produkte që janë më shumë kreative në këtë konceptin që quhet human-centered design, në mënyrë që aplikimet të jenë të përdorshme. Kemi shumë aplikime që njerëzit nuk duan të përdorin, janë shumë të forta në teknologji, por që të adoptohen, unë do inkurajoja shumë që të rinjë të shqiptarë të fillojnë të krijojnë këtë aftësinë në human-centered design, në mënyrë që të japin këtë input në produkte të përdorshme. Dhe patjetër profesor, që kemi edhe nga ana tjetër një pjesë tjetër për diskutuar që ka të bëjë përveç me nevojat, ajo që edhe ju ndoshta e shikoni në fakultet. Ka fusha të gjëra të tjera përveç këtyre 2-3 që ne përmendëm? Mund të kemi një ekzekutim të asaj çfarë zonja Ledi tha? Në vazhdim të asaj që tha kolega, pra. Kemi parasysh që sot, qoftë përdorim termin elektronika ose teknologjia e informacionit, është futur gjithandej. Ne natyrisht nxjerrim inxhinier, Fakulteti i Shkencave nxjerr informaticien dhe fakultetet e universitetit tjera nxjerrin specialistët e tyre. Por nevoja tregut është shumë më e madhe. Pra nëse dikur për shkak studentët ton punonin në 2-3 fusha, sot ato janë të shtrirë pothuajse në çdo degë biznesi, në ekonomi, në menaxhim riskun, përmisje menaxhimit total, pra menaxhim burime njerëzore, menaxhim marketingut, menaxhim financës. Kështu që një farë mënyrë duhet një rritje e nivelit të know-how të dijeve në mbar shoqërinë shqiptare. Sepse në fund këto studenti shërbejnë në biznesit. Edhe biznesit duhet jetë sinkron me zhvillimet e teknologjisë. Sepse shumë procese që dikur kryeshin në mënyrë manuale, kërkonin kohë, kosto, burime njerëzore, sot zëvendësohen me zhvillimin e teknologjisë informacionit. Përmendur që par aspektin ligjor rregullator, duhen investime të jashtëzakonshme. Duhet edhe ky trekënd që sot nuk është aq funksional, qeverisje vendore, qendrore, universitet, biznes. Tek ne nuk është shumë funksionale. Pra, jemi ndoshta tre komponente që nuk sinkronizohemi aq shumë, por mbase me kalimin e kohës, janë nevojat e kohës që i detyrojnë të gjithë këto vektorë që të lëvizin. Për shkak të nëse marrim mjekësin, ka përdorime të jashtëzakonshme të teknologjisë informacionit në mjekësi. Në qofë se diskutum që parë për big data, këto të dhëna që ne kemi sot në sistemin bankar, në pronat, në automjetet, në çdo komponente tjetës tonë, duhet jenë sigurta. Aty kemi probleme me krimin kibernetik, me sigurinë e dhënave tona. Që që është një fushë që ecën, vrapon vazhdimisht, dhe ne duhet jemi sinkron me të. Kjo është ideja. Lidhur me këtë pjesën e hendekut, sepse ekziston hendeku midis biznesit dhe universitetit, dhe gjatë gjithë konsultimeve publike që kemi bërë ne të paktën gjatë vitit që kaloi, në çdo tryezë ku ishte ulur dhe akademia, pra dhe universiteti dhe biznesi, dilte kjo si problematik. Pra biznesi thonte ju nuk vini tek ne dhe universiteti thonte jo, ju duhet vini tek ne. Pra duhet gjetur një mekanizëm që cila i bën bashkë këta të dy aktorët.
Këto po mundohemi pak të nëbim ne me strategjinë e specializimit inteligent, po mundohemi për shumë, sepse ju të thatë që ju nëzirë një kurikula të reja, kurikula për shumë si që është AI që keni nëzirë tani. Por sa i përshtatet kjo kurikul biznesit, pra a i përmbush gjithë nevojnë që ka biznesit për një x gjë që lidhet me AI-në, pra ideja është duhet gjithër një mekanizm që ne po mundohemi dhe jemi prap ullur bashkë me biznesin dhe akademin për të gjithër mënyrën se si mund të ndërtojnë kurikulat në të ardhmen që të jenë në funksion të nevojave që ka tregu. Dhe nga ana tjetër duhet përmendja pak edhe pjesën e teknoparkut, për shembull, që teknoparku ne kemi parë si një mekanizëm i cili bën bashk biznesin dhe pjesën e akademisë dhe researchin dhe zhvillimin dhe kërkimin. Pra. Dhe ideja është duke i pasur në një ambient, pra në një ambient real aty, bashkë të gjithë aktorët, do ulen dhe do flasin me njëri tjetrin, se kjo është pak e shumë gjithë që e, pra të ulim dhe të flasim dhe të shohim çfarë duam, secila pal. Për një zgjidhje le të themi më të saktë. Në vazhdim, duke qenë sinkron absolutisht edhe dakord. Ne nuk e kemi këtë kulturë, për hir të vërtetës. Po ne po investojmë çka kemi. Të sinkronizimit të këtyre tre komponenteve. Dhe mund të shkojmë ne te biznesi, mund vinë ata tek ne, qeverisja, nuk ka asnjë problemi. Por ne duhet të fillojmë që të bëjmë gjëra praktike, sepse çfarë ndodh për shembull sot? Vje biznesi, ne organizojmë takime studentët, i marrin, i punsojnë dhe kaq marrin puna. Nuk është ky qëllimi i vetëm. Patjetër që biznesi ka nevojë për produktin ton që janë inxhinierët aftë, apo jo. Por ne kemi nevojë që të investojmë në research, për shembull, në kërkim, kërkim zhvillim. Por ne nuk kemi mundësi financiare. Dhe kur nuk mbështetemi nga burimet e buxhetit shtetit, sepse përqindja e GDP-s që investohet në arsim sot në Shqipëri, por është histori tjetër. Mos dalim jashtë temë, është 1.5-2%, vendet tjera kanë mbi 10%. Kështu që investimet në arsim janë modeste. Ne kryesisht funksionojmë me tardhrat tona, por tardhrat tona përse janë modeste, sepse ne marrim vetëm nga tarifat e studentëve. Dhe ne nuk kemi përfshirje për projekte të ndryshme. Për shkak ka shumë agjenci qeveritare që kanë buxhete pafund dhe fare mirë mund ta përfshin universitetin në momente të ndryshme të këtyre projekteve. Dhe biznesi fare mirë, nëse marr për shkak universitete të tjera. Nuk po shkojmë më larg se Bari, ishin ftuar vetë në një vizitë dhe rektori thotë që mua më vjen General Motors, se ka i problem teknik për zgjidhur. Dhe thotë rektori, ja ku e keni fond të caktuar, punojnë profesorët, punojnë studentët, për kuriozitet punonin 4-5 grupe, 24 orë, sepse bënin matje. Sepse kompania General Motors kishte një problem që do ta zgjidhte me universitetin. Edhe universitetin zgjidh me kosto më të ulët dhe në mënyrë më të mirë. Pra, shpërblehen edhe profesorë, shpërblehen edhe studentët, përfitohet edhe biznesi, përfitohet universitetet. Nuk po them që ne të kemi këtë kulturë siç e ka Italia, që është një ndër vendet më të industrializuara, por është momenti që të gjithë pra grupet e interesit që po fusin qeverisën qendrore, vendore, biznesin dhe universitetet të jenë sinkron për të ecur përpara dhe me strategjinë win-win që të fitojnë gjithë. Patjetër. Megjithëse shohim që kemi një strategji të gatshme dhe për të ekzekutuar së shpejti, kështu që besoj që çfarë parashtruhet profesor në 6 muajt e dytë, nëse mund ta lidh kështu, ne jemi duke bërë në fakt identifikimin dhe të pjesës të buxhetit, le të themi, jo vetëm buxheti shtetit siç përmendi profesori, i cili duhet rritur për pjesën e kërkimit dhe zhvillimit dhe janë duke u marr masa për të rritur. Dhe pjesën e lidhjes le të themi me biznesin, sepse biznesi ka fonde, nuk është se s'ka. Biznesi kur i merr ata personat, studentët dhe i merr nga shkolla dhe i punson, siç e pam edhe tek video, i bën dhe një trajnim tjetër, e cila përkthehet në shpenzime. Pra, janë të gatshëm që të hedhin fonde le të themi edhe tek universiteti, nëse gjet ai mekanizmi që të punojnë bashkë për të marrë ata student të trajnuar dhe mos kanë nevojë të trajnojnë përsëri kur i marrin në punë. Por nga ana tjetër, ka dhe shumë fonde të huaja, fonde nga Bashkimi Evropian, instrumenta pa fund, të cilat mund të aplikojnë si universitetet dhe ka filluar në fakt aplikimi dhe ka një rritje në shkallën e aplikimit nga universitetet dhe nga bizneset dhe nga bërja bashke këtyre për të aplikuar së bashku në një thirrje, por që ka nevojë për të aftësuar pak më shumë si universitetet dhe biznesi për të shkruar, le të themi, këto aplikime, sepse nuk janë të lehta. Por që ka filluar, i themi dhe po shikojmë të zhvillohet. Po shikojmë edhe frytet e saj. Ne kërkojmë laborator mos i gjithë tjetër. Kjo është gjithë historia. Dhe është investuar në shumë shkolla të them dy raste. Ne kemi me universitetin Compiègne-it, që është universitet politeknik në Francë, kemi double degree, pra diplomë edhe franceze edhe shqiptare. Kemi edhe me universitetin e Gjenovës, që studenti merr dy diploma master, edhe shqiptare diplomën tonë edhe të universitetit të Gjenovës. Ishim vjet në ceremoni e diplomimit dhe ishte vërtet një kënaqësi shumë e madhe kur një profesor me 30 vite eksperiencë përvojë në atë universitet
thot për një 5 studentët ton, Aleksandra, ky është studenti më i mirë që un kam pas në jetën time. Ishte student shqiptar. Shqiptar. Bilesatori kishin lutur që të vazhdojte doktoraturën, por ai ishte futur direkt në tregun e punës, kishte nevojë normal, do ndihmonte edhe familjen në Shqipëri. Që ne vërtet kemi produkt shumë të mirë. Kemi. Kështu që se kemi mbështetjen e biznesit, përsëri është për interesin e tyre, por edhe ne përfitojmë, siç e thash, ne kemi laborator, por kemi nevojë për laboratore edhe më shumë, por edhe me teknologji të rese. Laboratori për 2-3 vite të amortizohet nga pikpamja e inteligjencës artificiale. Par pozitivisht, nga shumë vite më përpara që laboratorët kanë qenë pothuajse inekzistent, të paktën kanë nisur puna dhe sigurisht që do të marrë kohën e saj për të kaluar edhe për ne të Ne kemi pasur një laboratore. Kompjuterat e parë ne kemi pasur në Shqipëri. Patjetër. Po dëgjova një lajm sot për një kompjuter 40 vjeçar, ku dhe janë përdorur në universitet, janë përdorur shumë shpejt. Kështu që kemi pasur, por kërkesat tona janë rritje pikërisht që ne të kemi nivel të lartë studentë, i kërkon kohë zhvillimi teknologjik. Kompjuteri s'është më sot pjesë laboratorike, duhet të jetë. Kompjuteri është diçka si telefoni është bërë, që ka nevojë për pajisje të tjera. Zonja Ledi, unë vetëm doja të shtoja diçka në lidhje me këtë. Kjo është bisedë edhe për mua më ndihmon të njoh ambientin, sepse roli jonë është që të kuptojmë kërkesat dhe të bëjmë rekomandimet e duhura në bërjen e politikave për Ministrinë përkatëse dhe ky feedback është shumë i vlefshëm, edhe ju faleminderit. Ne do të ishim shumë të lumtur dhe të kënaqur që ky trekënd vërtet funksionoi. Sepse ne e shohim që funksionon në vende të tjera. Po, tash, më fal, apo themi që studentët tonë kemi të shkëlqyer? Edhe profesorët realisht janë shumë të mirë. Pra neve edhe këta kolegë që janë këtu janë të shkëlqyer. Pra nuk na mungon asgjë që mos jemi në këto nivele. Nuk flas si zhvillim ekonomik, teknologjik etj. Por si sjellje menaxheriale, pra si koordinim. Kjo na mungon. Dhe këtë ai tulemi ta diskutojmë, sepse është interesi i gjeneratës. Ai zotëria përmendi burimet njerëzore. Unë ja u them me bindje plot që vërtet kemi studentë të shkëlqyer. Në çdo universitet botës si të shkojnë. Që nga MIT-a që mbahet njëshim botë për teknologji informacioni, të nderojnë. Kështu që nuk e kemi këtë si turs sikletin që obo studentët tonë nuk janë të shkëlqyer, janë me gjuhë, janë të shkëlqyer në programim, në hardware, pra në gjithë komponentet e zhvillimit teknologjik janë vërtet shumë të mirë. Dhe më vjen mirë që po japim një shembull shumë pozitiv për gjithë ata që na ndjekin, sepse le të themi që para gjykohen paksa, nuk është gjithmonë kjo përshtypja që janë të shkëlqyer, por ne po i tregojmë dhe do të jemi në një sezon shumë të gjatë televiziv dhe uroj që në fund të sezonit profesorët na thonë që ja kemi dalë në gjithë këtë. Jo më larg se te stadiumi është një filial i Lufthansës. Po, nuk kam shumë informacion sa përqind të software-i që ka nevojë kompania. Është një grup i madh. Por duhet se është një grup që bën gjithë në Shqipëri. 100. Janë gjithë studentë tonë. Po, patjetër. Në farë mënyrë. Dhe ne kemi hapur një master, pikërisht duke qenë sinkron me kërkesat e Lufthansës. Jo, është një kompani gigante, e dim. Nuk e di nëse e bën gjithë software-et në nivel global, por ka i punë jashtëzakonshme. Sepse këtu ka edhe gjë pozitive që zotëria nuk e përmendi, por po e përmendu që krau i lirë punës është akoma. Dhe këta janë zhvillime që i kanë kaluar edhe vende të tjera, dihet. Sepse studentët shkojnë, punojnë, trajnohen, i kanë jashtë pastaj, se është paga 4-5 fish. Kështu që po rasti zotë Bojar, por norma e fitimit të këtyre kompanive që nuk e përmendesh më lart në Shqipëri. Se ta bësh në Amerikë, kolegja e di sa i kushton ajo punë. Shqipëri kushton X, aty kushton 4x 5x. Kështu që ai zotëria vjen në Shqipëri, shumë mirë se jep kontribut, por e ka dhe normën e fitimit e ka shumë më të lartë. Shumë të lartë. Po është edhe kjo një arsye për të rikthyer në Shqipëri, por edhe për të investuar këtu ashtu siç ishte zoti Bujar. Jo pak vite kishte qëndruar jashtë dhe këtu kishte parë se shiu e tha ndoshta edhe mënyrë më të drejtë për drejtë, ka shumë një normë fitimi më të lartë. Kërkesa zakonshme. Sepse ne dimë nga kërkesat që vijnë në universitet, kompani të ndryshme. Sigurisht që ka pafund të tillë dhe shohim një interes të lartë edhe të gjithë shqiptarëve në përdorimin e internetit. Kemi paraqitur edhe një tabelë që do ta ndjekim tani pas meje në Leduoll, ku shohim një përqindje shumë të lartë dhe kjo kam përshtypjen që është një faktor i rëndësishëm edhe në investime të ndryshme, por nga ana tjetër, unë po largohem paksa, por nga ana tjetër edhe në Shqipëri, atë kësa e kemi, në 2018-ën, 53.64, dhe nëse shkoj direkt në 2022, shën kemi arritur në 98.24, letemi persona në Shqipëri të cilët e përdorin jashtëzakonisht shumë interneti. Dhe shohim në Norvegji 99.01 dhe në Shqipëri 98.24. Pra një diferencë shumë e madhe edhe me
me vendet jashtë në nivelin e përdorimit të internetit, gjë që kam përshtypjen se edhe investime më të larta. Pa internet nuk funksionon asgjë. Unë mbaj mend para pandemisë ose dhe gjatë vitit pandemisë u bë një studim nga Banka Botërore ku kam qenë pjesë e atij studimit dhe donin të masin pikërisht sa përdoret interneti, por edhe nga household, që quhen ato, pra edhe nga shtëpit, le të themi edhe nga gjyshi dhe sa blihej dhe sa blinin këta persona nëpërmjet internetit, pra duke mos shkuar në dyqan, pra e-commerce. Dhe doli që ishte shumë në rritje që në atë kopra dhe pastaj mbas pandemisë pati një boom. Dhe mendoj këto shifra janë tregojnë tamam atë boomin dhe se si është përkthyer. Pra përdoret shumë nga të gjithë personat jo vetëm në punë dhe në kompani, por edhe në jetën e përditshme dhe për të bërë blerje online. Dhe nga ana tjetër edhe i shfrytëzojnë në mënyra të ndryshme duke punuar qoftë edhe nga shtëpia. Po, ka një ndryshim, ne vetë po ta shohim edhe në media sociale, dikur i përdornim vetëm për të postuar diçka nga përditshmëria jon, ndërsa sot ne ftojmë dhe intervistojmë njerëz të cilët janë bërë influencer, kanë përdorur biznesin online nga media sociale, kështu që duket sikur po edukohen paksa me frymën e të investuarit. Në internet, si për big data që folin që parë, po jesh shumë i ekspozuar të dhënat, ka pas probleme Facebooku, ka pas probleme gjithë operatorët e mëdhej. Një çështje tjetër vetëm për seancën në Senat, në Kongres. Po investohet në cyber security, në krimin kibernetik, sepse nevojitet, ne e pamë dhe para disa kohë është që patëm një sulm dhe në qeveri, dhe është një gjë sensitive, do kontrol si nga ana e kompanive, do kontrol nga ana e prindërve për fëmijët, pra ka nevoj për një kontrol. Dhe kompanit për investojnë në fakt, gjithë kompanit private janë duke investuar, duke marrë programe cyber security për të mbrojtur të rëdhënat e tyre, dhe si kompanit, ashtu dhe shteti po bën njëtë një gjë, ka një agjencit madhe që quhet Access, që merret pikërisht me këtë gjë. Nuk është të ndodur vetëm në Shqipëri. Nuk është vetëm Shqipëri. Të shtoj edhe këtë në lidhje me mundësin që jep interneti për rritjen e entrepreneurship-it në Shqipëri. Edhe unë kam qenë shumë impresionuar kur shikoja në Instagram që ishte përqafuar Instagrami shumë nga të rinj shqiptarë. Unë isha gjatë Covidit në Amerikë dhe unë shikoja videot të gjithë shqiptarve dhe më ka impresionuar jashtë mase. Dhe kjo bën që të bëhet një integrim, do më thënë bëhet integrimi rinis në kulturën globale, kanë më shumë akses në metodat e reja të marrjes së informacionit dhe jep një zhvillim të jashtëzakonshëm rinis që të filloj dhe të shikoj të këtë shpresë që mund të ketë mundësi që të krijojë një biznes të vetin, që mund të jetë një biznes që s'ka të bëjë fare me teknologjinë, por që teknologjia e ka mbështetur, i ka dhënë platformën që jo vetëm të zhvillojë aplikimin, por edhe të bëjë marketingun e biznesit të tij. Kështu që arrin një audiencë të gjatë, dhe shumë të gjerë. Shumë të gjerë. Kam përshtypjen që është një mesazh shumë i mirë për edhe ata që na kanë ndjekur deri më tani. Florenca ka diçka që doja t'ja thoje publikut mbi të gjitha investimet që tashmë janë bërë, po bëhen dhe gjithmonë do të bëhet. Përsa i përket inovacionit, por jo vetëm. Janë bërë mjaft investime, por vetëm për të bërë shumë më shumë dhe shumë më cilësore. Investime të cilat, pra siç thash, siç Teknoparku që lidhen me teknologjinë, me inovacionin, kështu që dhe sillin kompani të mëdha me emër në Shqipëri. Dhe bashkë me këto kompani dhe bashkë me këto investime vinë dhe aktivitete ekonomike të cilat ne nuk i kemi pasur, le të themi, pjesë të ekonomisë sonë, por që vinë, janë të reja dhe bashkë me këto normale që duhet të rriten dhe aftësit dhe të krijojmë aftësit e reja që të bëjnë ballë këtyre aktiviteteve të reja që po vinë. Mundësi ka pafund, mjafton interesin nga të gjithë për t'ju kontaktuar dhe nga ana tjetër për të qenë të palodhur. Puna juaj është e palodhur, kështu kjo vlen për t'u vlerësuar. Faleminderit shumë që ishit me ne sot. Uroj të kemi zauruar çdo gjë sa i përket kësaj teme, por sigurisht që do t'ju lëm një takim tjetër nëse jo. Faleminderit që ishit me mua. Faleminderit edhe Omerit, gazetarit ton që na ka përcjell raste të jashtëzakonshme të suksesit. Unë ju lë takim sërish të martë në orën 19 në ekranin e RTS1. Qëndroni gjithmonë në programacionin ton. Bashkë, miru pafshim.